Shëndet e misurisë së bashku, vim transmitimin e drejt për drejt këtu në Report Televizion për kampionatin botëror dhe finalen, me të vërtet finale madhe, kjo mes Argentinës dhe Francës, shumë emocione për mbysje rezultate dhe ishim mbi gjitha kurorëzoi pra Leo Messi, një nga futbolistët më të mirë të gjitha kohërave, edhe si kampion bote, një trofej që i mungonte. Duhet të theksuar se Argentina është kampion e botës për herë të tretë, ka fituar kupën e parë në vitin 1978, në vitin 1986 me Diego Armando Maradona dhe tashmë në vitin 2022 me Leo Messi. Janë ndarë edhe çmimet individuale, në komunikim të drejtë për drejtë nga Tirana, përmes Skype-it kam kolegun Tami Kona, pak më vonë edhe me kolegun Ernest Koçi për çmimet individuale. Tami, mirëmbrëma, të përshëndes. Mirëmbrëma, Andi. Tani, ose e ke përjetuar ai shumë ndeshjen edhe të kanë ikur energjitë, se ishte një ndeshje që nuk e di në mos gaboj pati të gjitha, ma. Nuk e di çfarë them. Shiko, në një eveniment si që është kampionatit botëror, kjo në dhe 120 minush të bashku me gjuetet e penaltive, mund tjetë gjullia me e bukur që mund t'i bëhet një eveniment i botëror si që është kampionatit, por unë të them të drejten, i dëgjova dhe para Folcit, i dëgjova dhe kapitenin Vata, i dëgjova dhe Dosti. Të them të drejten, sigurisht që unë për këtë ndeshje kam ato opcionet e mia përsa i përket asaj që prisja më shumë ndoshta nga një kampioni në kujtisit që ishte Spanja, ajo Franca. Për them prisja më tepër, kjo për vetë faktin se dhe në minutën e 70, unë nuk e kuptoj dhe nuk arrita ta imaginoj se si një Frank më shkoj njërë në port, dhe në minutën e 70. Po, e vërtet. Të bëjmë një analizë këshu, jo t'i futemi, po të pak të në shumë. Po, qëfar ndodhje? Se, okej, shumë e drejtë kjo. Të them të drejtë, më të nuk arrita kuptoj, sepse goli, ose më mirë, penaltia me shumë të drejtë, e dhënë dhe gjytari polak për skuadrën Argentinase, dhe janë ndeshja andi që kush ekip kalon në avantaj në fillim, sigurisht kryon një par garantie, sepse në qovë se i finale, në qovë se të dyja skuadrat vinin njëra me petkën e kampiones në fuqi dhe tjetra me Mesin, sigurisht këto dy skuadra ishin me merit dhe i këtu ku kishin ardhur, sepse unë e kam thënë që në qovë se ne parashikonim që në kraun ashtu si qishtë edhe skema e ekipeve për të vajtur drejt finales, te i në kraun kër ishte Franca, e vetëmja ajo që mund të thyën të dediku Francën, ishte Anglia, por që tashmë unë vazhdoj të përsëris të them që Anglia nuk përbën më në rezikshmëri, më vjen keqe e them të, por vazhdojnë Anglia që kur kam lindur unë 1966 nuk shikon më evenimenta ose trofe botëror, por fakti është që në kraun tjetër mund mos ishte Argentina, mund ishte Brazilit. Por ne kemi parashikuar një Francë, o Francë Brazil, o Francë Argentinë. Të pak të nga parashikimet që kemi parë. Po, edhe nga mënyra se si ishin skuadrat në atë tabelën e... Duke qënë, më thënë, në përmjet grupeve që nuk të akojshë. Por, nuk mund të aprisja kurse si që, në qovë se kemi një Argentina, andi që e tira vërtet varet nga Messi, është vërtet që varet nga Messi, por me grupi që ka kryuar trajneri ri i sa po ardhë të Argentina i tiri bas fitimi të Kupës Amerikës, sigurisht e si të Argentinën në një kampionat botëror, ta të gjithë u abitën kur humbja me Arabinë Saudite ishte e tjilë, sepse Argentina në Mosgaboj kishte gati 35-36 ndeshje që nuk kumte. Edhe kjo ishte një farë bilanci. Por sigurisht që humbja me Arabinë kryoj paka shumë dhe sa dyshime, që janë dyshime të atila që edhe Spanja, kur ditë të kampion, unë binës të ndeshën e parë, tëpse në për kabinatet botërore, edhe Gjermania, kur shkonte në finalen 82-shin mundet nga Algjeria, janë evenimente botërore që janë momente që ndodhi një kabinat botërore, një eveniment si që është Kupa e Botës. Por të keshë në brënda skuadrës një Mbappé, që sigurisht që unë ka mendimi që Franca sigurisht kishte gjëra ka shumë në letër për prak ndeshen, Franca ishte një skuadër që ishte shumë e avancuar përsa i përket lojtarve në fush, sepse Franca ka, edhe pse në këto momente, para ndeshes 5-6 lojtarë të Francës, tashmë që dihet, nuk luajnë që nga Hernandez, që nga Pogba, që nuk ishin të paktën, nuk ishin në atë gradë, sa për të thënë që, por me gjitha të, unë do thoja për balë kishte një Argentinë që
ishte vërtet, është e varur nga Messi. Por në një moment caktuar, trajneri Scaloni ka bërë një skuadër që duke filluar që nga pjesa e mbrojtjes, do të shikojmë një vërtet ka lojtar që kemi një ndërthurë lojtarësh të një brezi që sepse nga Argentina e 2014 e 2018 sigurisht që një pjesë e vogël ishte e sa Argentine, sepse pjesa tjetër nuk janë ato ndeshje që Franca e mund të Argentinën me atë rezultatin 4-3, por megjithatë deri në minutën e 70 të mos kemi një gjuajtje të kampionis në botës në fuqin në port, por kur mendoj që ndesh sepse kishim një Dembele që vërtet nuk po shkonte tek porta, por kthehet në rolin e mbrojtjes aty dhe bën atë penalti, më një lojtar që nuk arriti të mbaronte pjesa parë dhe me të drejtë trajneri Deschamps e dyshoi. Domethënë, por them për disa gjëra pikante që të them të drejtën nuk i prisja nga skuadra franceze për sa i përket lojës. Pastaj çka dhuroi pjesa tjetër mbas minutës 70, sepse ajo është vërtet spektakël, po. Ajo është Franca. Atëre mjafton vetëm një penalti, dhe kemi pastaj Mbappé që shënon me penalti, dhe pastaj pam një Mbappé që bën spektakël për të treguar që ky është Mbappéja. Ky është Mbappéja, është e vërtetë, jam shumë dakord, e dëgjova dhe Dostin kur tha që, shiko, në ndryshim me Messi, Mbappéja të them të drejtën, sepse edhe tani po shikoja që mori trofeun e golçinusit më të mirë, po, me sigurisht gola. Sigurisht ka dhe diçka andi, moshin që ka, akoma, por në qofë se u shpal kampion në 2018, kur ishte mosgaboj 19 vjeç, tashmë është 4 vjet, është si puna e saj që vërtet Messi është më i madh, edhe Messi, pavarësisht do ngelet lojtari nga më të mëdhenj, një nga 2-3 lojtarë më të mëdhenj të rrugut tokësor, me të vërtet ajo që tha Rudi që shiko Zoti sjell në tokë disa futbollista, edhe Messi është një nga ata, por Argentina në momentet saktuara deshim apo s'deshim ne ishte e varur nga Messi, sepse edhe në momentet saktuara Messi është ai lojtar që bën diferencën, edhe mua të them të drejtën, më erdhi shumë mirë, kur them më erdhi shumë mirë sepse nuk mund të ikte nga aktiviteti ose nuk mund të shkonte një lojtar që ka fituar, vërtet ka fituar Champions League, vërtet ka fituar shumë gjëra më të mëdha se sa Maradona, por në një moment caktuar ka diçka. Lojtarët, në qoftë se në një vendiment në Evropë, siç është Champions League apo kampion Evropës, sigurisht për kombëtarët, Messi do të mbajë mend, sepse unë kujtoj të ndjerin Maradona kur edhe pse kujtoj në 86 në një finale dramatike të njëjtën në këtë niveli ku kryesonte me Gjermaninë 2-0, u barazua 2-2 dhe përsëri në minutat e fundit kalonte në avantazh 3-2, sepse kur ka ardhur Andi Hans Peter Briegel në Shqipëri, e kam pyetur personalisht edhe si një tifoz i gjermanëve i kam thënë: "Mister, nuk arrita kuptoj, ishit 2-0 për Argentinën, barazoni 2-2 dhe nuk e kuptoj se si Gjermania nuk duronte që të mbaronte lojën rregullt të çiko tha, nëse Gjermania tha ka atë mentalitet, tha Gjermania tha për Gjermaninë tha loja mbaron minutën e 93, 94, 95 kur i bie i arbitrit. Edhe Gjermania nuk e koncepton se si mund të rim mbrapa. Gjermania ka mentalitetin që o ta shënoj ose të pëzoj. Por e njëta gjë ka ndodhur e sot, edhe qoftë do t'i referohem pastaj shtesës, minutës të penaltive, sigurisht që kemi parë në ndeshjen finale, që do të thoja, i kishte brenda të gjitha. Kishte emocionet, kishte gol, kishte të gjitha që mund të ketë në ndeshjen finale. Tami, se ish futbolistët Rudi Dosti apo edhe Marko tregojnë pak më të kujdesshëm. Ne gazetarët pak a shumë donë të bëjmë këtë krahasim ose merremi më shumë me këtë. Messi edhe me këtë kupën e botës dhe me gjithë karrierën e tij. E arriti Maradonën apo e kaloi Maradonën? Apo nuk e bën asnjë këtë krahasim? Secili punon e vet edhe. Çiko, un di të them vetëm një gjë që Messi, Pelia dhe Maradona mbeten tre korifejt më të mëdhenjë të futbolit, por sigurisht si pas brezave. Një qovë se do të pyrës e shtamin personalisht, unë nuk e vej Messi për para Maradonës. Kjo është gjë personali e imja, edhe unë këtë mendim nuk e ndryshoj, por në qovë se do të referohem qka ka fituar Messi, sigurisht që Messi, sepse një lojtar në moment që do të lejë futbolit, do të jetë pjesë e historisë në futbolit, do të shkruaj historinë e futbolit, edhe Messi e ka shkruajtur historinë e futbollit,
do të shkruaj me trofet, sepse Messi me këtë që bëri është kandidat për topin e ardhë. Domethënë edhe në një moshë të tillë vetëm Messi mund ta bëjë që nëse ka fituar 7, është e meriton sepse Messi sepse Dosti thash Rudi thash shumë mirë që ka fituar ose ka bërë, por nëse do të hy, domethënë ha diskutime disa topatar kur Messi fitonte topin e ardhë, domethënë i ka fituar tani. Shiko, dakord jam, nuk them, por disa topa të hartë të Mesit i han diskutimet. Dhe ne tani këto, unë nuk pres ta thot Rudi këtë, por ne gazetarët paktën këto gjëra duhet i vetë. Tani Mesi është Mesi. Personalisht, mirë po çfarë ndodh kur në Barcelona andi, lajmi sot besoj se e ke këtë lajm. Është shpallur lojtari më i mirë i Barcelonës i gjithë kohërave. More vesh kush është shpallur? Po. Armando Diego Maradona. Tani Armando Diego Maradona për 2 vjet tek Barcelona nuk ka marrë as çerekun e kupave që ka marrë Messi, jo Champions Liga, por nuk ka marrë as çerekun e kupave që ka marrë Messi tek Barcelona. Dhe kjo, sigurisht kjo mund të ketë dhe një gjë tjetër, ëh? Mund të ketë atë sepse edhe artikujt edhe portalet thoshin duket sikur është një shtëpi, një ftik mbas shtëpinë për Messi, për atë çka ai bëri që tradhtoi Barcelonën dhe shkoi te Paris Saint-Germain. Tani kjo mund të jetë diçka. Por sigurisht kanë ata që besojnë që kanë parë live Maradona dhe kanë parë Mesin, sigurisht i mbeten partizan të Maradonës. Unë personalisht kam shijuar, pse nuk them për Pelen. Pelja mund të kenë gjetur, mbetet legjendë e futbollit, por unë kam parë vetëm televizor në momentet që e shikojmë tani. Por ndryshe është ta shikosh live, edhe ndryshe ta shikosh sigur, por atë që kam përjetuar me Maradonën, sigurisht që, domethënë, edhe aq më tepër me ashpërsinë e futbollit të atyre, domethënë kur mjafton të kujtoj kampionatin botëror 82-shit dhe mjafton të kujtoj kampionatin e Serie A kur ai luante me Napolin, që vetëm një Maradon e nxori Napoli kampion. Shiko, Ariko Saki, një trajner shumë i madh, analist, e pyetën se kush çfarë ka Argentina, ose çfarë ka plus Argentina, apo çfarë ka plus në kaun tjetër Franca. Shiko, tha, të jetën pyetje ma bën dhe mua, tha, edhe unë i thashta, ne jemi Milani, po flasim për Sakin kur ishte ke Milani. Unë po ju them, tha, lojtarve të mi i thash kështu, ne jemi Milani dhe kemi 3 gjëra në dorë, sepse në kraun tjetër, ata janë Napoli dhe kanë Maradona. Ne duhet ndalim një person që quhet Maradona, ku duhet të luajmë në grup, duhet të kapim topin e parë, duhet kemi të gatshëm që të bllokojmë lojtarët kundërshtar, që ata mos ja pas, më thënë, çdo gjë andi lidheshe me një emër, edhe kjo ishte Maradona. Ne duhet bllokojmë kundërshtarët që ata mos ja japin topin Maradonës. Dhe kur të ketë Maradona topin, nuk do sulet njëri, por do të jenë 2-3 veta që do të sulen, domethënë, po ta them pak në kuptimin figurativ, për treguar, sepse Saki ishte pranieri një Milani shumë të madh, por në kraun tjetër Napoli ishte shpallur kampion me Maradona dhe Napoli me Maradonën. Por megjithatë, unë do të thoja që ju e keni ju pak a shumë e bë zgjedhjen tam. Jo e bë zgjedhjen, po e keni ndarë mendin që Maradona është Maradona dhe le të themi më i madh se Messi apo. Po, kjo është diçka personale. Patjetër, absolutisht. Ka kanë shumë veta. Domethënë shumë veta të brejtë kanë me Maradona. Disa të brejtë tani ne vërtet kemi shijuar Maradonën, por ato që po shijojmë me Mesin, sigurisht janë gjëra shumë më të mëdha. Ne po shijojmë, domethënë, Mesin i bën qelshia mbitore të karrierës së Mesit ishte kjo. Se sot po të pyesje në rrugë, ishte kështu. Të them të drejtën, nuk jam me atë Argentinën, jam me Francën. Po ta fitoi një Mesi. Po se si më vjen që ai Mesi, të dalë pa kupote. Dhe kjo fatikisht është një diçka, sepse me të drejtë thonë për Mbappen, që Mbappeja sigurisht që me golat që ka, Mbappeja i ka arritur në 2 kampionate dhe Mbappeja i ka karrierën përpara, sepse Mbappeja është 24 vjeç, u shpall kampion 19 dhe sigurisht që karrierën e ka përpara. Por unë do thoja një fitore më së merituar e skuadrës Argentinës, ka luajtur një skuadër të grup, kur mendoj që trajneri që sapo e ka marrë, sigurisht që është një trajner që të them të drejtën nuk është se ka pasur në një karrierë ose në një CV të pasur, por ja që ky është futbolli, në momentet caktuara arriti të bëjë një grup që së bashku me Mesin, kur në veçanti futbollisti do të thoja që
futbolisti Alvarez, të them të drejtë, më ka abitur me formën e tij, por ndërkohë edhe pjesa tjetër e Argentinës ishte një skuadër që e ka merituar plotësisht vinë tipu i kampion. Tami, lutem, qëndro pak me ne, sepse do të kalojmë me kolegun Ernest Korçi nga redaksia e Report Televizion. Ju i patë edhe madje mi bët me dije këto çmimet individuale. Ernest, më mbrëma të përshëndes. Tani, e ndoqëm gati më shumë se 2 orë atë ndeshje me shumë emocion edhe ne këtu në redaksi. Çmimet individuale mund të më thuash pak dhe le të themi pjesën e Luanit të Rëmbeu Argentina si fituese. Pa diskutim përveç golashënuesit më të mirë të kompeticionit që u shpall Mbappe me 8 gola, pjesa tjetër i takoi Argentinës, duke filluar me Lionel Messi, i cili mori topin e artë të Qatar 2022, ndërsa futbolisti i ri më i mirë u shpall Enzo Fernandez, futbolisti i Argentinës, me sfushori i cili luan me Benfikën, për të kaluar edhe të portieri Emiliano Martinez, i cili sot ndoshta deri tani nuk është folur shumë, por ishte eroi i Argentinës pasi priti 2 penalti në finale kundër Francës dhe ka një kontribut shumë të madh për fitimin e botërorit, për të mos harruar edhe faktin që edhe përballë Hollandës ishte i njëjti portier që arriti ta kalonte Argentinën në gjysmëfinale duke pritur 2 penalti të tjera. Këto ishin çmimet, paktën që u ndan dhe për të saktësuar se Kylian Mbappé e mori trofeun ashtu si Messi në 2018 me kokën poshtë pasi nuk e gëzoi dot me një tjetër titull kampion bote. Lojtari i ri më i mirë Ernest Enzo Fernandez i Argentinës edhe portieri më i mirë portieri i Argentinës siç e përmendët Mbappé golashnuesi më i mirë. Këto ishin. Nuk e di sepse ndoshta ne vëllëm transmetim drejt për drejt pjesa e ngritjes së trofeut si u përjetua në stadium edhe nga Argentina, sepse themi drejtë, nëse ka pasur një skuadër që dëshironte ndoshta më shumë se tjerë dhe me çdo kusht ishte Argentina, edhe Messi, se ai ngriti trofeun. Ishte fare e qartë kur dalloi Messi, mimikën e tij që ndoshta presidenti i FIFA si fliste disa fjalë para se të çonte trofeun. Messi ishte me zërë priste që ai të përfundonte dhe ta çonte lart të titull kaq dëshiruar prej tij, pasi siç edhe diskutimin që ju po bënit pak më parë, tashmë shumë njerëz, shumë tifoz futbolli, miliarda do ta cilësojnë si lojtarin më të mirë në botë ndonjëherë, dhe pa diskutim që edhe tifoz pjesa tjetër e ekipit e priti Messin me padurim për të çuar lart këtë trofeon më prestigjos të futbolit. Ishte një moment ku Messi e mori trofeon dhe gjithë po bënin gati atë korin që është dhe ndoshta gjithçka u kërorzua me atë që gjithë prisnin të paktën në Argentinë, por edhe shumë tifoz të futbollit në botë, pasi Messi konsiderohet të paktën për këtë periudhë që futbollisti më i mirë i historisë. Ami, unë doja të shohja një gjë. Presidenti Macron kishte zbritur në fushë dhe mbushëllonte Mbappé-n. Edhe kjo ishte një rast, kjo ishte një pamje, të them të drejtën vërtet, sepse thashë futbollista si Mbappé, shikoj Messi mund të ketë reaguar unë mbaj mend shumë mirë në 2018, por në 2014, më fal, por Mbappé-a këtë radhë ishte shumë, domethënë nuk ishte Mbappé-a i 4 viteve përpara që sigurisht gëzonte titullin të tashi një futbollist si Mbappé-a sot e bëri detyroi presidentin Macron, i cili në fund fare vërtet ishte krahas presidentit Infantino, krahas presidentit të Argentinës, krahas presidentit Federatës Franceze, krahas presidentit të UEFA-s Seferin, ishin pothuajse të gjithë. Unë do thoja që pa u ndar këto medalje, sigurisht që presidenti Macron ishte në çdo moment me Mbappé-n dhe mbushëllonte Mbappé-n, sigurisht që ndjehej i trishtuar sepse Mbappé-a sot ka bërë një mbas minutë, unë do thoja që nëse ishte inexistent deri në minutën e 70, thashë këtë nuk e ndryshoi këtë sepse kjo është fakt që një ka ndodhur dhe nuk e, domethënë nuk flas për Spanjën, më fal për Francën deri në minutën e 70. Deri në minutën e 70 për mua Franca nuk ekzistonte fare. Franca u ngjall mbas minutës 70, sepse të mos bësh një gjujtje, por kjo ishte diçka që të them të drejtën, ishte diçka shumë e bukur, sepse vetë kjo tregon se çfarë sporti dhe çfarë populariteti sigurisht është një sport kaq popullor si futbolli.
Shohim këto mende dhe foton në Argentina dhe kapteni Leo Messi duke ngritur trofeun e Kupës së Botës, trofeun e parë të Kupës së Botës që ngre Leo Messi, Argentina të tretin, edhe ju desh të priste shumë që nga viti 1986 me Maradona, pra foto e Maradonës edhe foto e Messit. Tami, kur pam këtë foton e Messit që ngriti Kupën e Botës, kishe për të thënë diçka, domethënë. Nuk e di piktura u kompletua. Ja, sigurisht që normal që u kompletua, sepse thash një futbollist i Messi të vjen keq kur e mendon që dëgjoj, jo, ajo që doja të thoj që para se të fillonte reklama ishte që më vjen mirë që në arkun e pak viteve ai fitoi Kupën e Amerikës Latine dhe mori dhe Kupën e Botës. Ishin trofe, sepse mirë po sa herë që pritesha për Kupën e Botës, Messi në intervistat për Kupën e Botës, Messi gjithmonë e ngacmonin gazetarët, e ngacmonin kur ai fitonte topin e hartë. Në momentin që Messi fitonte topin e hartë, thoshte që fal topin e hartë ose fal dy tre topa të hartë vetëm fitoi Kupën e Botës, sepse e kuptonte shumë mirë andi që ky lojtar që vërtet ka shkruar historinë e futbollit shqiptar, por në një moment caktuar sigurisht që historia dhe gjurmët vjen, sepse do t'ja kujtoni që shiko, ti mund të kesh fituar topa të hartë, mund të kesh fituar topa të Champions League, po ti aq më tepër kur bëhet fjalë që Messi është lojtar një kombëtare që i ka dy kupa bote, ne përflasim për kombëtare si Argentina. Dhe shiko, ti jesh lojtar shumë i mirë edhe mund të jesh në kombëtaren e Shqipërisë, por nuk të bie mundësia që të kualifikohesh në për evenimentet botërore. E jo më pasaj të shpallesh kampion botë. Dhe, Ernest, si është ky raporti tashmë mes skuadrave amerikano-jugore dhe europiane tek fitimi i këtij trofeu, pra i Kupës së Botës? Andi, me që më bë kjo pyetje, dua vetëm të theksoj se rreth një vit më parë Kylian Mbappé deklaronte që skuadrat e Amerikës Jugut ndoshta po vuajnë pak diferencën që kanë me Europën, po paraqiten shumë të dobët në miqësoret apo ndeshjet që ato kanë patur. Sot në fakt ishte Argentina ajo që e mundin finale dhe duhet theksuar se kjo ka qenë finalja e 11 që europianët luajnë kundër skuadrave apo kombëtareve amerikano-latine. Duke llogaritur dhe këtë finale bën 8 prej tyre që janë fituar nga skuadrat e kombëtare të Amerikës Latine, ndërsa vetëm 3 janë fituar nga përfaqësueset europiane. Duhet theksuar se edhe ky ishte trofeu numër 10 për skuadrat kombëtare të Amerikës Latine, ndërsa gjithsesi Europa vjen qëndroje para me 12 dy trofe më shumë. Tani shikoj një pasuri të tërë, le të themi, merr edhe federata, ë, nuk e di sa shkojnë pak a shumë përfitimet. Goxha, për herë të parë janë 400 milionë euro që shpërndan FIFA për skuadrat pjesëmarrëse, 32 kombëtarë që morën pjesë në Katar, vetëm përfituesin do të jenë 40 milionë euro në total, duke filluar nga fillimi i kompeticionit dhe deri më sot, ndërsa jo pak do të shkojnë edhe për Francën, janë të llogaritura 29 milionë euro dhe vendi i tretë që merr 26 edhe kështu me radhë. Super, tani botrori i parave këtu. 41, 29.2, 27 dhe 23 mori, më zgaboj, 23 a 24 mori Maroku, vendi 4. Po botrori sigurisht, parave, edhe tek stadiumet edhe tek shpërblimet e FIFA hapi thesin. Sigurisht që, më thënë, FIFA, normalisht që FIFA nuk është shumë bujare në tila raste, por kur vjen puna ke sponsorit dhe FIFA shqyqyrë, i ka sponsorat gogja, i ka gogja të shëndosh edhe të njëjtin gjë, sepse ky është futbolli andi. Vërtet xhiron miliona, por edhe marketingu në një vend aq më tepër që në një vend si Katari, për herë të parë gjërat u kampionati tashmë tani nuk do na bëj përshtypje sikur ta bëjmë ndonjëherë kështu edhe me një periudhë tjetër më kësaj, sepse nuk po marrim vesh. Pavarësisht, të them të drejtën, atmosfera siç është në verë nuk është në dimër. Nuk është në dimër, po. Kjo për i dhe tenet, më thënë, kupton, nuk edhe në për lokale, sa do që ti ishte, sa do që ti janë bërë në fan zona, e sa do që janë bërë me fjallë, të them të drejtën me njerëzit ishim mësuar me atë rutinën, sidomos kur kishte ndeshje në orën 11, dhe më thënë, nga dreka, pyesi njerëzit, ore, mbaroja ndeshje e dreka, ajo e orës 11, por e si doli, nuk e, me gjitha të, thash njerë,
plas në përgjithësi, plas për atmosferën. Pastaj, futbolli është i bukur gjithmonë edhe aq më tepër, sidomos kur shikon këto finale pastaj. Por unë do thoja që Amerika Latine për hir të vërtetë se handi e ndjen shumë, e ndjen edhe në keqardhje, edhe kur ata e humbasin të kampionat, sepse kur mendoj që në fitoren e Gjermanisë kundër Brazilit me atë rezultatin tenistik, edhe kur shikoja Brazilin se si dëngonte, me fjalë kupton, imagjino sot De Maria në një moment të aktuar, kur topi shkonte, kur penaltit të humbeshin, ose kur u barazua njerë, nuk i beson të syve. Sot De Maria, për shumë, mund të këtë bërë një 60-70 minutë më të mirë të karierës ti. Nuk është 100%, ishte, ndoshta ka qenë nga lojtarët më, por sot, të them të drejten, edhe abitesha, se si ka mundësi që De Maria në kraun e vetë, e shmangte mbrojtësi në Francës, dhe më thënë, si të kishte qef De Maria. Sigurisht, De Maria është lojtari madhë, por nuk ka qenë në kondicionin e ti, dhe më thënë, këtë kampionat. Më shumë e kemi parë në stol, edhe se sa, por sot, ka zhvilluar, dhe kur e shikojnja që mënyra se si qanë, dhe më thënë, mënyra që qanë dhe vindë atë... Unë e përmënda pak më parë, po me atë që unë kam parë, ndoshta ju keni opinion tjetër, nëse ka pasur një skuadër, se kumën e botës e duan gjithë, e duan e brazilianët që qanda e kroacisë e tjere tjere, po nëse kishtë një skuadër që e duan dhe ndoshta më shumë nga të tjerat, dhe kjo dukej edhe gjatë gjithë lojës, ka qenë Argentina, gjithë lojtarët e Argentinës, nuk e di si ishin si grenzën dhe kundërshtarit, duke përdorë dhe metodat e këqija apo diçka tjetër, dhe më dhënë, këtë kuptova unë. Pash një flamur që aty ishte në fund fare, që ishte, mund t'ishe shumë indelikuar, por në mes, kishte Maradona dhe duke u lutur. Tash njërë, kur tregova rastin se si qante Maradona, që në 1990 për balë Gjermanisë, me atë penalti që të shënuar nga Breme, sepse Gjermania, sa e që luan në Itali, gjithmonë Evropianit e 10 në Itali, fitonë, kampionatit botëror, por edhe pse ishte shpallur kampion botën 86, basa ndeshe dramatike që përmënda, Maradona qante, Andi, qante, sepse thoshte, si ka mundësi, një mënë që po mikën duke menduar që shiko, pse një gjithë tjetër, unë personalisht të është akshu, nuk mund të marri një ekip, qovë dhe Evropian, qovë dhe atë, dyherë kupën e botës. Mirë po këshu, thoshim dhe për Champions League-ën, që nuk e fiton do të dyherë eshte. Po e mori Real Madridi, dyherë eshte, treherë eshte, por ja që pëndodhin njësa gjëra, sepse Franca, nga 90-a e këtej, ka marrë 2 botërore. Franca, nga 90-a e përpara, ishte një Francë që nuk lëngërit e shëfare. Ishte një ekip mëse, dhe kur s'ka marrë trofe me Michel Platinin, dhe më dhe më tonë, sepse 2 herë me Michel Platinin, më dhe edhe të deshte edhe në 86, edhe në 82, kishte një barikat që i dite për para Gjermania dhe Franca nuk kishte së të bënte. Ishte pa mundur që Franca në 82 me Platinin dhe në 86, me ato ndeshje dramatike. Ja që kjo është futbolli, pra taj futbolli ishë i bukur. Edhe një nga arsyet që thoja unë që, shiko, mund të marri Argentina ishte edhe kjo që më duke shë pak, si pak e pa besushme që Franca të përsërisë, përsëri atë trofejt më në të mërë të përsë të dyti, sepse thash njërë, kupa e botës, Andi, në qëmë se i referohem skuadrave, ose mirë komtareve, sigurisht që sa shtetën botë ka, por shumë pikante dhe ato që e kanë marë, jeni shumë mirë që e kanë marë shumë pak. Absolutisht. Që që Brazil, Gjermani, Itali, dhe tani Argentina, sepse 5 kupat e Brazilit, 4 Gjermanis, 4 Italis dhe 3 Argentinës. Dhe 3 Argentinës, shpiksja e futbolit, më dhe në, që ka 66-ta, unë jam për 56 vjesht, nuk di në, që të thua shti që nuk ka pasu për parë, Anglia që mos parë. E guptoj. Mirë, Tami, gjithë si fitore e merituar, Messi, unë besoj, okej, kampionat botëror ndoshta dhe kompletuar. Të falenderoj shumë, të uroj një mbrëmje të këndshme. Ishte kënaqësi, unë falenderoj dhe natë mirë. Faleminderit, natë mirë. Ernest, edhe diçka të fundit së bashku, si është përjetuar kjo kupë bote në dimër? Nuk e di le të jemi në teren, ke dalë, ke pyetur tifozë dhe ke... Ndoshta do e shijonin më shumë shqiptarët, flasë në verë, si që është zakonisht. Pa diskutim që në Europë ka qenë kjo diskutim dhe ndoshta ka qenë botëror ndryshë, është pritur me shumë skepticizëm, por sigurisht që
kjo finale domethënë i ka dhën kapakun dhe ka treguar se futbolli ndoshta ndihmër është më kualitativ sa Inver, por gjithsesi atmosfera ka qenë pak më ndryshe pasi marrim rastin e Tiranës ku të paktën për një muaj sheshi ka qenë i mbushur nga fillimi dhe në fund, por këtë radhë ishte disi ndryshe, edhe pse siç ne kemi ndjekur sot përgjatë gjithë ditës ka qenë një atmosferë shumë elektrizuese. Në thelb mund të ketë munguar pak ajo festa, por me shumë siguri le të themi se botrori gjithsesi prapë është ndier shumë pasi nuk ka patur diskutim mes shokës apo miqsh që mos të diskutuar gjatë ditës botrori. Nëse mundem dua të shtoj diçka për sa i përket botrorit, le të themi se ne jemi edhe pak mërzitur që përfundoi për vetë faktin se gjithë emocione, surpriza, festa, bashkime tifozësh nga gjithë bota ka treguar se çfarë është i aftë të prodhoi futbolli dhe një shprehje një gazetari argentinas i cili e maste jetën e tij paraforsisht me kupat e botës dhe sa kupa bote kishte për të ndjekur. Sot është një kupë bote më pak dhe ne pa diskutim që do ta presim me padurim tjetrin që do të jetë në tre shtete. Faleminderit shumë Ernest, edhe për punën e bërë gjatë këtij muaji në kupën e botës. Faleminderit.